Jemi rikthyer përsëri bashkë miq, unë thashë do të flasim për letërsinë dhe në fakt në këtë kohë është gjithmonë bukur të flasësh për letërsinë, aq më tepër kur ka një përpjekje shumë të mirë për të folur pak më shumë për letërsinë, pak më shumë për librin, pak më shumë për të lexuarin që se duket nga një herë krijohet ideja sikur botohet më shumë se sa lexohet në këtë vend dhe kjo është diçka që duhet përmbysur. Duhet sigurisht botohet sa më shumë për të lexuar edhe më shumë. Ne do të flasim për disa gjëra që kanë të bëjnë me librin, me letërsinë, me çmimin, më të fundit të dhënë në Universitetin Evropian Tiranës çmimin kadare, që është po ashtu shumë i rëndësishëm në këtë kohë vere, sepse pak kemi lëvizje sa i përket konkurrueshmërisë së letërsisë. Do diskutojmë me një shkrimtar shumë të njohur që e njeh shumë mirë, ka qenë pjesë jurist në fakt dhe është edhe drejtuese e një prej programeve të rralla për letërsinë në Shqipëri, në Ora News, është Diana Çuli. Mirë se erdhe, zonja Çuli, faleminderit. Mirë se ju gjeta, Patrik. Dhe unë e them me shumë dëshirë këtë fjalë, mirë se erdhe, pra. Edhe mua vjen shumë mirë që jam në këtë studio të bukur, të mëngjezit, që ju e drejtoni prej vitesh dhe me shumë dhe ju me shumë sukses, kështu që jam kënaqësi që bëj pjesë e stafit, marrë dhe unë energji nga ju. Po e nisim nga çmimi kadare, unë thash nga përpjekjet e pakta që gjendemi ne shpeshherë për ta vlerësuar vërtet një letërsin. Çfarë do më thonjë ka një çmim aq më tepër kur e ka emrin kadare, ha? Patyshim. Unë mendoj që kjo është një iniciativë shumë e mirë që mori Universiteti Evropian i Tiranës, i cili, le të themi, çmimi kadare është pjesë e botimeve MAPO, sepse universiteti tashmë ka ngritur disa dimensione, disa përmasa që lidhen me letërsinë. Është qendra letrare, ku ka debat letrar, ka diskutim, është më vete, do të hapet fakulteti letërsisë, dhe te MAPO libri ne kemi çdo të shtunë, ne kemi disa faqe që janë për letërsinë. Dhe tash u realizua viti i dytë, është edicioni i dytë i çmimit kadare, emri është mjaft prestigjioz për atë që e merr këtë çmim. Apo jo, kështu që edhe për ne si juri kishte përgjegjësi shumë të madhe për të zgjedhur në morin e 40-50 librave që erdhën aty, për të arritur të bënim një seleksion. Është vështirë të zgjedhësh? Në fillim nuk është, se ke shumë libra dhe, si të thuash, gjërat e mira janë si ajo rëra që kërkonin ata kërkusit e arit, e mbushnin atë sitën me rëra, ato kokra dhe arit janë shumë të vogla. Dhe kjo është letërsia në përgjithësi dhe arti është kështu, nuk është një prodhim masiv. Nisin shumë njerëz në start. Kur arrin ke 10 librat e fundit, e 5 librat e fundit, atëre, sigurisht, bilanca fillon edhe debati është më jashtë për midis juristë, sepse aty pasaj shia nuk e ka kandarin të vështirë, si për një këngë, si për një pikturë, se ka libra që mund t'jenë pothuaj se të të njëti nivel dhe duhet të gjesh diçka më tepër për t'ja dhënë. Atë elementin që bën diferencën. Por, me gjitha të, unë mendoj që ky nuk është vetëm kush e merr çmimin, që e mori një autor që quhet Shkëlqim Çela, a i ka botuar të regjime dhe më përpara, jeton në Amerikë prej viteve. Kishte tre novela të mbledhura. Kishte tre novela të ky libër, a i kishte botuar të regjime më përpara, i banon në Amerikë, jeton në Amerikë, punon si statistikien atje. E kemi pak si problem të, ja u japim kryesisht shmimet të tyre që janë jashtë. Na duken si më të mirë ata se ne këtu në vend. Po pse si tendencë. Ky ishte me të vërtetë i mirë, pa folur për rastin. Pa hyrë të rasti konkret, unë mendoj që edhe ky është një kompleks që ne kemi se zbën. Në fillim ju kujtohet në 10-15 vjetë e para që e merrnin vetëm një artistët që vinin nga Kosova, çdo çmim ose çdo gjë. Në festival, muzikë, në letërsi, nuk jam kundër, por kur shndërrohet në dukuri, atëherë filloj të them që çfarë po ndodh. Edhe jo po, pse do të ndodhet pyetja? Po, a kemi në këtë vend njerëz që sakrifikojnë? Atëherë del sikur bosh, sikur askush s'ka shkruar. Në Shqipëri të shkruash letërsi është sakrificë në një farë mënyre. Të bësh art, unë e them gjithë një, ne që ndodhim këtu dhe nuk bëm zgjedhjen për të ikur, të gjithë ne bashkë, këtu punuam me drita, pa drita, me rrugë, pa ujë, me lek, pa lek, me grindje, me punë, pa punë. Kështu që jeta ka qenë e vështirë, dhe ndërkohë artisti ka vazhduar të punoj, gazetarët kanë punuar në gjithë të kushtet vështira. Me gjitha të, aty thuhet që zgjidhet teksti. Është interesante, ndoshta edhe ky debat do na çojë përpara, se do fillojmë një sigar. Do themi prisi do na i marrin ata që janë për jashtë, që kanë ikur. Por, unë mendoj që ana pozitive e këtij konkursi ishte se aty ne patëm disa autorë të mirë, të njohur që kishin sjell libra të mira,
dhe disa autor të rinj që vërtet kanë për të bërë shkrimtar të mirë. Do me thënë, kishte një ardhje. Kishte cilësi tek të rinj. Kishte cilësi tek të rinj, ishin 2-3 të rinj që ishin shumë të mirë. Që do t'i betojnë librat e tyre, besoj tani. Jetonin në Shqipëri, se mos... Jetonin dhe në Shqipëri. Se mos nëzitën të i një njështë dhe të fitojnë Shqipëri. Jo, kishte dy andej, dy këtej, le të themi. Por kishte autor të mirë, nuk është sekret që në shtatën e fundit dolën autor si, për shembull, Mustafa Nano kishte një roman shumë të mirë, Vera Bekteshi, që ishte konkurentja e fundit me Shkëlqim Çelën për një votë e humbi, kishte roman shumë të mirë, Grigor Banushi kishte një thriller shumë interesant. Me thënë, kishte libra që mund të themi, që nesër kur të botohen, erdhën nga ky aktivitet. Duke parë nga ky konkurs shumë i rëndësishëm, siç edhe e quajtë ju, si po profilizohet letërsia shqiptare, ku po kanalizohet më shumë ti, më pëlqen rikthimi i novelës, për shembull, pavarësisht se thamë që ishte fituesi çmimi. Jemi fokusuar shumë të romani, shumë të romani dhe një pjesë tek ata që shkruajnë kryesisht të poezia. Poezi. I kemi harruar tregimet, kemi harruar novelën, disa elemente të cilët e kanë bërë letërsinë gjithnjë më të larmishme, më të bukur. Flas jo, është e vërtet. Që duke një nga femiria, e deri në i farmoshe, ne kemi lexuar shumë tregime, novela. Është e vërtet. Tani mungojnë. Ky konkurs, por çudi pati një prurje, shumë interesante tregimesh dhe novelash. Për shumë, i kom zë që kështë ardhë me tregime. Interesant. Shumë interesant. Edhe një autor tjetër i diasporës son të sotme, jo i diasporës arbreshe, Arb Elo e kishtë si pseudonim, kishtë novela shumë interesante. Dhe vetë Shkëlqim Çela i kishtë novelat shumë interesante. Dume thënë, kishtë disa autor me novela. Dhe mua më bëri për shtypje kjo, që thash ishte haruar tregimi dhe novela dhe ka ardhë prapë. Për ta zgjeruar pak diskutimin, ne folem për hallat e problemit, sigurisht, dhe ne kemi diskutuar disa herë, çfarë letërsie, pra, për te kësaj që ngritëm, çfarë letërsie kemi ne, çfarë, duke njësur edhe nga, më pëlqen shumë ai titulli e emisionit, kronike pambaruar është kjo letërsia jo. Po, është e vërtet. Aq më tepër, për të përmendur Kadarenë, për të përmendur ju apo shkrimtarët të tjerë, Fatoskon Goli, shumë radhë, gjithë ata që kanë kontribuar, gjithë janë kronike pambaruar në letërsinë shqiptare. Ashtu është, sepse është, letërsia është si jeta, ecën paralel. Jo paralel me fenomenet që ndodhi në jetë, sa jo mund të shkruaj edhe për të ardhmen apo për kohën e ilirve. Por është një jetë tjetër që ecën ka personazhe, që ecën paralelisht me këtë realitetin tonë. Kështu që prandaj nuk mbaron, si nuk mbaron jeta. Ajo që mua më bën përshtypje është që shumë autorë dhe te ky konkurs i rikthehen kujtesës, i rikthehen regjimit të kaluar. Po pse? Ka shumë trajtim të temës. Pas 26 vjetësh ndoshta nuk do të ishte ky ndikim. Flas dikush do ta shtronte kështu. Dikush e shtron që shumë mirë, ne gjithnjë duhet të kemi kujtesën dhe të mos harrojmë dhe të shkruajmë për këtë. Ka edhe një shpjegim teknik. Një shpjegim teknik është që kjo vjen më shumë nga autorët që nuk janë këtu. Që kanë ikur këto 25 vjet. E kanë të prerë këtë 25 vjetë që kemi jetuar ne me dyta pa drita. Të e kanë dhe si duket, ata me shumë mjeshtëri trajtojnë atë kohë. Dhe ndoshta kjo është gjëja pozitive, që ata e trajtojnë më tepër atë kohën, sepse e kanë të fiksuar kujtesën aty. Ne kemi trajtuar këtë 25 vjetë shumë, ka autorë që kanë trajtuar këtë periudhë. Këntajnë e tyre kanë ndërtuar biles me atë pjesë. Bile, ka disa që kanë ndërtuar mbi atë pjesë. Disa kanë bërë dhe për të shkuar dhe për të sotmen, por disa e kanë ndërtuar mbi 25-ën, sidomos dhe këta të rinjt që janë këtu. Kështu që ka këto dy tema që bizotrojnë, ka shumë temë të emigracionit, por, jo e bëra gabim, nuk ka shumë temë të emigracionit. Dhe unë do thoshja, bile ja u thashtë dhe këtyre që janë jashtë, që mund të shkruen disa libra se çfarë vështirësie kanë patur shqiptarët në këtë botën. Si e zhvilluar emigracionit? Si e arritën këtë identitetin e dy fish, të kulturën tjetër, vështirësit, duhet kënë qenë vështirësi jashtë zakonisht dhe ne i dim se kemi njerëzit tanë, që nuk kanë, na u dukë si parajsa si Eldorado, por nuk ishte Eldorado dhe ka qenë një mundim shumë i madhë. Kjo pjesa që unë e shikoj e bëjnë autorët, e bëjnë autor serbe, e bëjnë autor bulgar, që ka një kur data e migrantë si ne, kurse shqiptarët nuk po e bëjnë, nuk po e lëvrojnë shumë këtë që çfarë ndodhi shqiptarit që shkojnë në Gjermani, që shkojnë në Amerikë, si e italianët e lëvrojnë shumë temën e emigracionit. Unë, Tanisa Ledzova, Karmine Abaten që e përktheva vetë, këtë autorin
Arbëresh, le të themi, dhe ai ka një libër me emigracionin italian në Amerikë, në New York. Shumë interesant. Po shumë interesant e ka. Dhe ata që e kanë emigracion të hershëm, nuk e kanë emigracion tani, e kanë të fillim shekullit, dhe ata prap e lëvrojnë temën e emigracionit, edhe të dy kulturave se si janë. Emigracioni ty është i harruar, ne e kemi të freskët. Ne e kemi të freskët dhe megjithatë ai ka një libër jashtëzakonisht të bukur që del tani, për shembull, Lumturia e pritjes. Shumë i bukur. Me emigracionin. Më kujtoj gjyshin tim që ka qenë në Amerikë. Nëse se ju përmendët letërsinë serbe, bullgare, ku diun me radhë vende të fqinje. Nëse bëjmë një lloj peshimi, ku është letërsia shqiptare? Ne kemi autor të mirë. Kemi dy tre autorë që mund të spikasit. Për shembull në Jurin Ballkanika që un kam qenë me vite dhe ku janë vendet e Ballkanit. Ne kemi marrë në 12 vjetë, kemi marrë dy çmime, ka marrë Ismail Kadare dhe Fatos Kongoli. Nuk i ka ndodhur, për shëmbull, Greqis të marri dy herë, apo Sërbis të marri dy herë. Por Greqia është shumë mirë, ka letërsi shumë të mirë. Ne nuk e quajmë shumë Ballkan Greqin, na duket si bashkimi Evropian. Ka shkuar më shumë drejt Europës. Drejt Europës, me një tërheqje tashti, pak, është pak mbrapsh, po, prapë. Mëndjen e ka shumë të zhvilluar kulturën. Letërsia greke është mjaftë mirë. Në fakt, unë kam, nuk e di, ma konfirmoni apo ma rëzoni, kam një ide që ka shumë botime greke, dhe cilat po përkthehen edhe në Shqip. Ka filluar, Letërsia greke ka filluar të vi Shqip. Ka filluar të vi. Dikur kishim 2-3 autor të famshëm të njohur. Po që i dinim ne klasikët. Sigurisht i kishim edhe, ndoshta edhe pjesë të programeve shkollore në përgjithësi. Tani shoh që hyn dhe madje shumë cilësore dhe shumë i kanë shumë mirë. Edhe polemika e kanë dhe polemik dhe vetë. Ata kanë një, le të themi, ne kemi problemet tona me greke që s'kan lidhje me letërsinë, por ata kanë një debat letrar shumë të zhvilluar se tonin. Që kjo i mungon letërsisë shqiptare. Që kjo i mungon letërsisë shqiptare. Dhe unë debati letrar. Dhe unë them që kjo gjëja që ndodhi me Universitetin Evropian, inshallah le të shpresojmë të ndiqet nga shembujt të tjerë që të kemi klim, më tepër klim, debati dhe fryme. Dhe kjo ka filluar në mënyrë pak modeste, por që kjo na mungon. Sërbët kanë letërsi të mirë. E kanë shumë të mirë letërsinë dhe ata kanë shumë frym debati letrar. Se mungon kjo frym tek neve? Kjo na mungon edhe kritika. Po. Ne në shkollat shqiptare masterizohen, pra në letërsinë, në shkollën e gjuhë letërsisë masterizohen pafund studentët të cilët kanë o studime letrare, kritik letrare, por të dy element nuk i kemi në praktikë. Nuk i shikon. Pse ndodh kjo? Pse debatojmë kaq pak për letërsinë? Ose më shumë ti debatojmë nëse e meritonte apo se meritonte çmimin Patrik Papadiani? Kaq, maksimumi. Unë them që kjo ndodhi nga trauma 10 vjetë të para. Që dhe libra s'po botoheshin dhe shtëpi botuese s'kishte, problemet tona ishin shumë ekzistenciale për të marrë me letërsinë, me thënë të drejtën, ishte çështje mbijetese, dhe vetë autorët nuk po shkruanin. Kështu që dhe ata kritikë që kishin qenë më përpara, u desh të formojë një brez tjetër kritikësh, sepse ata kritikë që kishin qenë më përpara, e gjykonin letërsinë, ishin mësuar me një prizëm ideologjik. Dhe kështu që duhet të formoheshin kritikë të rinj. Shkollë për kritikë ne nuk kemi, bëhen këto masterat, por ata zënë punë të tjera. Dhe tani ka filluar të ketë, sikur po, atë kanë mbajtur këto vajzat e faqeve letrare. E vërtet është. Me thënë të drejtën. Dhe për fat keq janë në faqen e parafundit, ëh. Edhe i kanë lënë, por unë gjithnjë e them dhe them në këto vitet e tranzicionit që mungoi kritika, e vetmja dritë e dobët dhe e vetmja rezistente kanë qenë vajzat që mbanin faqen letrare, te Panorama, te Gazeta Shqiptare, te Shekulli. Te gjithë shtypi shkruar. Revistat, po. Ato kanë qenë këto vajzat që kishin mbaruar letërsi, që e donin letërsinë dhe me përpjekjet e tyre, pa mbështetje, kanë mundur të mbajnë këtë flakëzën e kanë mbajtur. Tash i ka një profilizim, sikur ka më shumë që shkruajnë edhe profesorë dhe kështu. Unë mendoj që për 5 vjetë në do të kemi të ndryshme gjendjen. Me ka filluar një ngritje, ka ikur kurba e horizontale. Ka shumë shkruajmë ne shqiptarët, se... Ne shkruajmë shumë. A mos duhet përmbysu kjo raport, Diana, se... Tani, për të bërë letërsi cilësore, sigurisht mund të shkruaj kushdo, është jemi vend i lirë. S'kemi që bëjmë. Por, du të ketë një lojë selektimi. Po ja, këto çmimet për të punja. Dhe a mungon vërtet leximi? Dhe isa ka shpibotuse të sukseshme, dhe pana ire i keni parë vetë që njerëzit vinë me gjithë fëmijët, blenë libra, do të thotë që njerëzit lexojnë. Njerëzit lexojnë, kërkojnë dhe të orientohen, lexojnë shumë letërsi të huaj,
ka një paragjykim ndaj shkrimtarëve shqiptar dhe telexuesi. Në fakt po, po të shkosh në panarir, ti shohësh sa shohin një emër të huaj, edhe e pa i panjohur, pa. Edhe i panjohur pa. Fare. Më mirë zgjidhë një të panjohur të huaj sa një të njohur shqiptar. Atëherë ti rikthemi Ballkanit, ajo që un kam vënë re në këto vite që jam marr me letërsinë ballkanike, gjëja që më bënte përshtypje me lexuesin bullgar, serb, maqedonas, kroat, ai të parin blente autorin e vet. Të parin. Ai donte të dinte çfarë bëi me letërsinë kroate, me letërsinë e vet AZM. Po. Dhe pastaj do blinte të huajin. E para ishte i mirë informuar që çapo ndodhte, që këta tanës po shkruajnë mirë sepse kështu ose ashtu ose e kemi shumë të mirë këtë. Mm-hmm. Pastaj ai e dinte çfarë bëi me prurjet botërore sigurisht se dhe ata si le kanë. Por ne na ka humbur kjo. Kurse ne themi pas ka shkruar prap ka dhe. Prap ky, pas ka shkruar prap dia. Jo, nuk ta shikojnë fare. Nuk ta skongoli. Nuk ta shikojnë fare. Dhe kjo është një gjë që nuk është faji jon se shkrimtar ka. Ne jemi 3 milion Patrik. Ne nuk mund të pretendojmë kemi 30 shkrimtar të mirë. Italia që është 60-70 milion ka 3-4 shkrimtar të njohur. Kështu që për ne, nëse ne kemi një kandidat për çmim Nobel, 2-3 të përkthyer si Fatosi, si Julieta Liçka, si ndonjë tjetër, atë përsëri për ne është shumë mirë. Kështu që ne akoma na ka mbetur pak ajo e prodhimit me plan me plan e 5 vjeçare. 5 vjeçare që ua nuk pas kemi letërsi së vjet, mund të rim dhe 10 vjet pa ndonjë libër shumë të mirë, se letërsia do kohë të prodhoi. Por lexuesi duhet ta njohë çfarë bëhet me piktorët e tij, me këngëtarët, siç di muzikën duhet të di edhe këtë. Kush duhet jetë fokusi? Ne folëm pak për novela. Romani vazhdon të dominojë. Romani dominon në gjithë botën. Poezisë ja kemi hequr pak, sepse e kemi bërë më shumë online poezinë, më shumë. Po, e kam vënë re që shumë online. Poezisi ka ndodhur kjo në gjithë botën. Në poezinë e lexon një grup më i vogël. E lexon një grup më i vogël njerëzish. Është më elitare poezia. Por në këtë emisionin tim që ju e përmendët, unë ftova një ditë dy poetë finlandezë. Do të jepet emisioni. Interesant. Interesant, është botuar një antologji me poezi finlandeze. Se e poetëve finlandezët i harrojmë ne. Kështë ftohtë dhe i harrojmë. I harrojmë. Çudia e poezisë atje ishte, ajo ishte, ky ishte një antologji me poezi moderniste, poezia që shkruhet sot, shumë e ndryshme nga poezia klasike që jeni mësuar me rima, me përmbajtje, me strofa. Me ndonjë histori brenda kështu. Një poezi moderniste shumë interesante, por më interesante se kjo, ishte që ishte tradit në popullatën finlandeze, që poetët, çdo grup njeriu ishte një herë në javë në një lexim poezie, me zët lartë. Vinte poeti në lagje, ose në shkollë, ose ku punoje. Ne na duken komuniste këto. Ne na duken komuniste. Po sepse ne pas kemi konotacione të gabuar. Këta e kishin këtë gjë të zakonshme. Dhe poeti lexonte me zërin e tij poezinë, dhe mblidhej grupi i lagjes atje dhe e dinte që sot mbas ditë do vi ky poeti ke salla që mund të kishin aty në një qendër në një bar dhe lexohej. Kjo ishte masive. Poezia ishte shumë e futur ke njerëzit. Më bëri shumë përshtypje. U mendova, thash mos ndoshta nga që janë vend skandinav, rinë ashtu ftohtë. Edhe poezia ne jemi tërë ditën rrugëve. Dhe Kemi më shumë rritë mjetë. Kemi më këshu. Por, si do qoftë ajo bërë mirë shpirt. Ishte dhe ne si popullë jemi poetik. Ne jemi poetik. Ne jemi poetik. Jemi letrar poetik. Me zdeu prodhon letërsi që nuk krahasohet me asnjë vend të botës dhe ne jemi mjezdetar. Por kemi humbur pak traditën e leximit, e kemi humbur. Nuk them se as Italia nuk e bën këtë që bën Finlanda, po këta e bënin shumë. Edhe më bëri shumë përshtypje. Këtë sezon, jemi sezon pushimesh, Jana, besoj se ka një diapazon pak më të gjërë interesi përse për këtë leximit. Çfarë ka, kush janë rrisit e letërsisë këtë vit? Plas, shqiptare dhe të huaj, çfarë po botohet, çfarë sugjerohet për të lexuar më shumë, kush do të jenë emrat që do të dominojnë tregun letrar? Duke u nisur nga konkursi që lexova, le të themi, librat e fundit, them që është botuar libri i Shkëlqim Celës që mori dhe çmimin Kadare. Vjet u botuar Rudolf Marku që kishte një roman shumë interesant, që njerëzit mund të orientojnë pak çfarë po ndodh me Shqipërinë. Do botojnë këto libra që unë përmenda, Vera Bekteshi, Grigor Banushi, Ada Capi që një ere shumë interesante. Ajo ishte një vajzë që kishte qenë në Itali që e kthyer dhe shkruante tani këtu. Dhe kishte libër shumë interesant, kështu që këto janë emra që mund të lexohen. Fatos Kongoli ka gjithmonë libra që Boton është prodhimtar që shkruan.
edhe autorët të tjerë që në këtë sekond s'po më vinë në mendje, dhe ka dhe botime të huaja mjaftë të mira. Është një autore me cilën kam punuar dhe vetë, franceze, që futo Ukraina se për rritur dhe e studuar në Francë, kjo Irene Nemirovski, kjo ka një histori shumë tragjike në jetën e saj, sepse nga që ishte me origjinë çifute, 38 vjeç e kapin Gjermanët dhe vdes në Mauthausen. Dhe vepra e saj, vajza e saj, kujtonte se ishin ditare dhe e kishte mbajtur pa i lexuar se nuk donte të vuante, dhe zbulohen në 95-ën. Shumë interesant. Shumë interesant. Kjo po bën xhiron e botës, aq të bukur janë librat e saj. Dhe janë, një pjesë i ka botuar dituria, një pjesë Instituti Dialogut i Komunikimit. Unë do përmend dy që kam punuar vetë me këto dy libra, janë Jezabel dhe Zjarret e Vjeshtës, dhe janë, është një letërsi e jashtëzakonshme. Shumë libra të bukur. Do botoj Peggy tani John Irving, që është autor shumë i madh amerikan, një nga veprat që e bëri të famshëm atë bota sipas Garpit. Botoj dhe Joseph Conrad, Lordi Jim, që është prap një autor botror. Edhe ai polak që shkroi në anglisht. Për shembull, këta janë autorë që ikën si puna jonë për në emigracion më të vjetër. Dhe pas... Për arsye këtë tjera. Për arsye... Edhe ata më ikën për arsye ideologike, exile politike, këto që arishin. Kështu që ka, veprat të mira ka shumë që mjafton të orientohesh. Unë orientoj, them, do njëherë shikoni shpit botuse, që janë 4-5 për të shpi botuse serioze, ku e di që përkthimi është i mirë, redaktimi është i mirë, botimi është i mirë, dhe përzgjedhja e autorit është e mirë. Padyshim. Në kjo shumë rëndësishme, duhet kjo shumë rëndësishme. Mos të nuk niset vetëm nga emri i ata, sa mund të jetë një përkthim i keq. I Camus për shkak dhe e kanë masakruar në qoftë se si do të rregullohet kjo? Jo, kjo është rregulluar, le të themi 80-90%. Kjo është rregulluar. Ka ikur koha kur librat shiteshin, kur shtëpit botuese e kuptuan që u ju binte cilësia. Dhe tashti autorët e mirë e para meren me të drejt autori, njerë kjo pirateria është dukur, nuk po thuaj se nuk ekziston më. Shtëpit botuese serioze përkthysin e kanë shumë të mirë, redaktorin e kanë të mirë, kështu që nuk është më kjo. Bile, unë them që sot ne kemi një grup përkthysësh që janë të shkëlqyer dhe që po mbajnë një barë të madhe se ka fatin lexuesi shqiptar që shkrimtarët i ketë dhe përkthys. Dhe kjo do të thotë që shqipen e shkrimtarit e bën më mirë sesa një përkthys i zakonshëm. kjo është e para në fakt. Kjo është e para, të duhet të njohësh shqipen më mirë sesa frëngjishtën apo anglishtën ose atë mund ta njohësh dhe në mënyrë të heshtur, po duhet të di shumë mirë gjuhën tënde kur përkthen. Dhe kemi një grup mjaft të mirë sot që a kemi filluar të dim të lexojmë në kuptimin të dim të zgjedhim janat. Ne po flasim tani për të zgjedhur për pushimet, po për të. Kjo përzgjedhje është pak më e vështirë se ka një trysni librash, por e përmenda më parë apo librin çdo të shtun. Ka Milosao, ka gazeta shqiptare suplementi Milosao çdo të diel apo çdo të shtun. Që dhe aty njeriu orientohet. Edhe ke apo libër, është gazeta nacional që del çdo të marr. Ja kushton goxha. Ja kushton një pjesë të madhe letërsisë shqipe dhe letërsisë ka dhe bilata bëjnë goxha për letërsinë shqipe, botojnë autor shqiptar. Ka Panorama faqe letrare, ka Telegrafi faqe letrare. Përveç emisionit që kemi ne këtu në Ora, ka ABC-ja që e bën Elsa Demo, ka TVSH-ja që e bën Arta Marku. Mua kur ti thua gjithë këto gjëra filloj të kënaqem, sepse është Beti Njuma çdo nuk gjenim dot. Është Beti Njuma që bën te Top Channel-i. Të librit, rubrikën e librit. Rubrikën ka më të vjetër se gjithë. Atëherë në tërsinë e tyre sot një lexues po të doj është i vëmendshëm pak. Orientohet. Nuk është se nuk ka më pika orientimi. Me thënë, thjesht duhet të kujtohet që janë të gjitha këto gjëra, dhe të shkoj të ablej ma po librin të ablej, Milosa, gazetë shqiptare, sepse aty gjenë letërsi. Kush lexon në Shqipëri? Kush e preferon? Kjo është një pyetje që mua më vënë, këtë duhet ta di më mirë botusit, sepse ata i... Por deri sa librat shiten, do të thotë që njerëzit lexojnë. Do të thotë që lexojnë. Më thoshte një shkrimtare angleze, që i thoshja unë që po lexohet shumë kjo letërsia Rosi e telenovelave. Ajo tha, le të lexojnë. Mjafton të lexojnë. Mjafton të lexojnë, se jo të gjithë do lexojnë Sartrin apo Joyce-in. Ka dhe njerëz që nuk kanë interesa letrare të nivelit të lartë, por
duke lexuar Daniel Stilin. Mirë, po, dakord, po ama po ngjëherë bën virus, kemi 50 jetë greqë që bën një virus. Pastaj ky është një çështje tjetër. Varet se çfarë. Se un për shkak nuk jam kundër Daniel Stilin sepse librat e saj janë shumë interesante. Janë familje, jo janë familjar, domethënë për një njerëz që dhe ti duke lexuar subjekte të tilla të bukura për familjen, për dashurinë, për fëmijët, janë dhe edukues, të ristrukturohet dhe mendimi se lexon një frazë të shkruar të mirë. Kurse 50 jetë e grejt janë të diskutueshme pastaj. Jo, unë them shumë 50 jetë e grejt, a, të ngjashme me 50 jetë e grejt. Po jo, 50 jetë e grejt. Se njëherë, unë nuk e di, rastësisht, po ndiqja nuk e di se ku në një nga ekranet një debat të tërë. Ai është libër shumë i debatuar në gjithë botën. Për 50 jetë e grejt, pasi si, në fund fundit, ai është libër diskriminues dhe për gratë, do me thënë është një libër, si që është Big Brotheri. Po pra, po këto fenomene, sikur e nxis e to janë fenomene që s'ke çfarë bën. Po pra. Nuk e çfarë bën sepse e dëmtojnë letërsinë klasike, po themin ato që letërsinë e mirë. Që quajmë letërsi të mirë. Letërsinë e mirë. Po. Këto e dëmtojnë jashtëzakonisht shumë, siç e dëmtojnë filmin e mirë, film ose spektaklin e mirë, siç e dëmton Big Brother ose reality show-t. E dëmtojnë shumë. Kjo është ekonomia e tregut e cila e keqja zërrënj dhe e shumtuara për çudi tek shpirti njerëzor zërrënjë më kollaj se sa e mira. E mira do punë që të arritë, të kuptohet që kjo është e mirë. Dhe do njëherë biznesi për të fituar gërmon e rësiren e shpirtit të njeriu dhe a je pushtim dhe e lë aty e buda a leps me atë gjë. Në famënyre, biznesi e ka dëmtuar letërsinë. Unë e mendoj që e dëmton. Biznesi e dëmton në artin, gjithmonë. Por jeton në një shoqëri të lirë. Atëre, analistët e fenomeneve të komunikimit dhe të artit thonë, ti nuk e qari bën kësaj pjesës, sepse je në shoqëri demokratike, por ke alternativë. Atëre, ke për shumë televizionin publik, i cili ato gjyra që i mungojnë shumë herë televizioneve private, ti do t'i apësh ke publiku, ku ne paguajmë taksat tona. Televizioneve private mund t'i bësh një legislacion të tilë, sepse janë televizionin publike, se shikojnë gjithandej. Ti vësh për para një regulatorje, që ta zëm filmat pornografik nuk mund të shifen orën 6 mas dite. Absolutisht. Me skena ose le të themi hard, nuk mund të vijë në 6 mas, dhe me vrasje, me dhunë, me gjak, me nuk mund të vijë në ato orë, neve shumë herë shikojmë që jepen. Dhe thyet legislacioni se ne e kemi ligjin. Shkelet ligji, por ne nuk kemi ato tjetën që ta kontrollojmë. Që e kemi, por nuk e zbatojmë. Kështu që janë, bota i ka gjetur ca mënyra për t'i bërë ballë trysnisë materialit të ulët. Ka gjetur mënyra ose në shkolla bën shumë debat, është dhe ky debati që thamë ne, bën shumë debat, çfarë është filmi i mirë, çfarë është libri i mirë, pse ky autor është i mirë. Ne ja futim kod dhe botojmë Mein Kampfin pa leje, por botimi gjerman i Mein Kampfit është sa është libri ka po aq shpjegime bashkangjitur. Se kush do ta lexoj? Që kush do ta lexoj, është i detyruar të lexoj tërë shpjegime që pse ky libër ndikoi dhe çoi në një masakër botërore. Kurse ne e japim si një gjë të çuditshme se ai se po bëjmë një gjë të mëçefët. Edhe kjo, kjo është debatet. Po bëjmë një herezi. Sigur po bëjmë një herezi, dhe herezia është gjithmonë interesante. Përmendë shkolla dhe shumë drejt, shumë pak depërton letërsia në fakt në shkollë, ky është defekt që e kemi. Ose depërton gabim. Pra, në kuptimin flas letër, kur flas për letërsinë, flasim për atë letërsinë e mirë. Por kemi edhe një problem tjetër, Diana, letërsia për fëmijë, letërsia e vogël, pra, për unë vuaj shumë të gjej diçka. Vuaj gjej shumë pak letërsi të mirë. Letërsi të mirë shqiptare flasim. Shqiptare nuk ka. Edhe të përkthyer të vuaj e gjejmë shumë pak cilësore. Po, ky është një problem tjetër për ju që keni fëmijët e vegjël dhe unë që kam besat e mia. Sigurisht. Po, dhe është e vështirë. Ka, unë mendoj që përkthime cilësore ka. Është për shembull një shtëpi botuese Editions. Ajo bën përkthime shumë cilësore të dhe cilësore dhe për zgjedhje, jo vetëm përkthimin e mirë, por dhe autorët që zgjedh. Sepse e kam parë autorët që ka, nga që kam punuar disa herë me ta dhe më ka bërë përshtypje cilësia që ata kanë. Kurse autor shqiptar të mirë nuk po kemi si kemi patur më përpara. Si ose kjo është përshtypje. Apo nuk duan të shkruajnë më për fëmijë, nuk ka interes, apo nuk kemi unë më. Unë them që janë shtëpitë botuese që nuk jau kërkojnë. Preferojnë të huajt. E kanë më gati. Edhe nuk ja u kërkojnë dhe ose edhe paguajnë shumë keq. Paguajmë të gjithë keq ose fjala pagesë nuk ekziston te letërsia shqipe, po për shembull ne mund të bëjmë një gjë shaka që për një roman edhe kur ecën e marrim një 250 çe të vjetër.
Dhe kështu që ne punojmë të gjithë për një dashuri të madhe për letërsinë. Ne ngjelemi pa drita pastaj. Po, ose ngjelemi pa drita se s'kemi asgjë. Po, në kuptimin e paktën dritat i kemi rregulluar. Jo, jo, e kisha fjalën këtu që një libër është sa fatura e energjisë elektrike një muaj. Kështu që unë nuk e di se kam studiuar mirë. Duke dëgjuar ne themi po kërkojmë shumë tani. Po, ne kërkojmë se jemi te fusha jonë dhe pretendojmë, po të tjerët mund të thonë këta tash ti nuk e di që kemi 100 halle. Pas kanë shpëndur këta dy, po, ne kemi halle tjera këta duan në vërsi cilësore. Mi po, ne sa më shumë ta kulturojmë një brez, duke filluar që nga fëmijët, kultura duhet jetë si për paralel gjithmonë me arsimin dhe me ekonomin dhe me zhvillimin ekonomik, sepse në qoftë se ti pregatit një brez të dobët, kulturalisht, a i do të ndërtoj keq shoqërinë. Kur të vi, sa më i mençur, iluminizmi, i Rusojt, i Kantit, nuk bie. Çdo gjë që ndodh në botë, nga e keqja vjen nga prapambetja. Sa më të arsimuar ta kesh brezin ose shoqërin, aq më mirë ecën kjo shoqëri. Kthehemi tek kronika e pambaruar pa, që vazhdon. Keni pasur fatin dhe na i sinë sigurisht për të kaluar shumë emra të mirë, të njohur, të autorëm që zënë vënd lezi, çfarë të ka bërë përshtypje duke parë dhe nga këndvështrimi si shkrimtare lidhur me personajët që të kanë lënë më shumë bresa, çfarë të ka mbushur ky program në kuptimin e personajëve? Vërtet është një program që më ka dhe një kënajsit veçan, tani në të torë bëm 2 vjetë, edhe ka nikur të 2 vjetë si pa u kuptuar. Më thënë të drejtën. Më thënë drejtën, ja dhe juve që jeni këtu bashkë me mua, si pa u kuptuar. Kote e fundit pata një autor të njohur shqiptar, Nashe Orgaqin, studius, sa unë them do njerë që është si një institut, një njeri baraz me institut, aqë shumë ka punuar dhe ka prodhuar nga dora e ti, a i bërë një emision, unë bëm një emision me seri 3, dhe folëm vetëm për Nolin, se profesori deshit fliste vetëm për Nolin, jo për veprat e ti të tjera, që e ka ndjekur jetën e Nolit që nga e ka gërmuar, ka shkuar një brik të pe, ka shkuar në Amerikë, të variti, të njerëzit, në thëmë ka, jo vetëm ka studuar libra, po ka... Edhe fenomenin si fenomen Noli, jetën. Ka shkuar, aqë sa ka mundur, ka vajtur dhe ku ka shkelur Noli në jetën e ti, dhe me gjithë se janë në për libra gjërat, detajet që dha vetë në emision, për mua, them do të nëmbete në një arkiv shumë të rëndësishme, mënyra se si i tregoj dhe i tregon dhe bukur gjërat të jashtë zakonshme, detajet e jetës e Nolit, të politikës, të kulturës, të ti, të artit, po edhe kureshtira që janë vërtet interesante për t'i dëgjuar. E mua më thoshin, kur do jetë emisioni tjetër njerëzit? Për kjo ka qenë për shembull një gjë shumë interesante. Ose kur kam intervistuar kompozitorin, dirigentin Eno Koço për shembull, i cili ka shkruar disa libra. E vërtet. Ne sigurisht jemi mësuar ta shohim Eno Koçon vetëm me atë. Por ai ishte shumë interesant në librat e tij dhe ai nuk jetonte në Shqipëri, por ai jetonte me Shqipërinë, me mundimet e veta, me sakrificat e veta ai botonte libra mbi kompozitorët shqiptar për shembull të viteve 30. Vlerat e tyre, biografinë e tyre ka botuar në për CD të cilat botohen, prodhohen, ka vën muzikën e, ka mbledhur muzikën e orkestrës radio televizionit, në vite, veprat në të mira, biografi të ndryshme për autor, për kompozitor, debat me muzikën. Me thënë, kjo ishe një gjë vërtet që mua më ka bërë për shtypje si nga autorët që kam thirur. Edhe të tjerë shumë të mirë, do një të huaj kër e thrasim. Për sëj për këtë shkruarit, qëfar ka ndorë, Diana Çulli? Unë tani kam në dorë. Përveç përkthimeve dhe redaktimeve pa fund që, po që bëjnë, i kemi cilësore, pas taj po, në trek. Unë sa po kam baruar një skenar që e kam dorëzuar në një nga në televizion publik, i cili është film artistik me seri. Me seri, po. Seri. Nuk, shpresoj të ma shojnë, shpresoj të ma gjykojnë, se nuk e kanë para akoma. Kam... sa kohë duhet të shojnë? Nuk e di, kanë procedurat e tyre shumë interesante. Gjë që se mos ndikojmë për kam ditur, ju lutem vetëm dua që ta lexoj. E kam ditur që puna e filmit është shumë e zorshme gjithmonë. Po unë ja që s'më ikën dashuria e vjetër të bëj skenar. Edhe jam duke punuar me një dramë. Interesant. Po, jam duke punuar. Ndesh në rëshiti. Faleminderit që risolle. Po. Se drama është një element që i ka munguar letërsisë.
Disa kohë, a, po, jo fare, po disa kohë. Disa kohë ka munduar. Ko. Dhe ne në dramë, nuk është se kemi qenë, kemi pasur drama jashtëzakonshme. Edhe komedi dhe dramë të jashtëzakonshme kemi pasur. Kjo unë mendoj që kjo vjen nga paragjykimi i shikuesve, i lexuesve ndaj autorit shqiptar. Edhe sidomos në teatr. Se edhe në teatr vëm skenë. Sidomos në teatr, vëm vetëm pjesë të huaja. Tani si vjet ka pasur? Kjo ka pasur mundësi për të vënë drama të jashtëzakonshme apo edhe komedi. Edhe mund t'i rikthenim, unë mendoj që këto vite teatri ka ecur mjaft mirë dhe ka rivën. Ka vënë autor dhe shqiptar. Unë e kam ndjekur dhe ka vënë autor dhe shqiptar. Është shumë mirë që rivëm Shakespeare-in shumë herë. Po. Ta vëm një herë edhe. Jo, kjo është e keqja, nuk është as e autorve as e atyre që punojnë, e ke që është e lexuesit dhe shikues. Nuk ka njësi kështu që un kam dëgjuar njerëz që thonë lexoj librin anglisht. S'mund ta lexoj në përkthim. Dhe ka një snobizëm që ka rak. Që do kaloj, them unë, me kulturë. Kjo është mungesë e kulturës. Për tek drama, çfarë pa nxjerr shumë rreth asaj, po ku është fokusi? Po, duhet treguar dhe për bestytni. Mirë. Se nuk shkon mirë. Po. Jo, kam fokusi është jeta jone. Është aktuale, pra. Aktuale, po, është aktuale, nuk është historike apo. Kur do ta kemi? Edhe kjo si dihet. Un nga dora ime do ta nxjerr. Mirë. Jo, un nga dora ime do ta nxjerr, besoj deri pas 3-4 muajve, po pastaj se çfarë procesi tjetër nuk varet nga un. Se mund mos ma aprovojnë. E kuptova. Ja, është ky be sa ndonjë nëse un do dështoj me këto të dyja do i rikthehem prap librave te kompjuteri im. Diana, faleminderit shumë. Ju lutem, faleminderit juve, ishte kënaqësi dhe për mua, harrova që isha në një studio. Faleminderit. Ne po bisedonim me disë shokë. Faleminderit. Letërsia të rëmbën, kështu që. Të rëmbën, po. Lundrojmë pastaj. Po. Shumë faleminderit. Miq, lexoni, është shumë rëndësishme edhe të lexoni cilësisht, lexoni sa më shumë autor shqiptar, në fund fundit jo vetëm shqiptar, lexoni edhe të huaj, po lexoni letërsinë shqiptare sepse ju siguroj që është shumë e bukur. Mirupafshim. Thank you.